Përshëndetjet me urmish të kanalit Vision Ship, sot me këtë video duhet t'ju tregoj se si të përkthejmë videot e YouTube-s ndërmjet telefonit. Pasi kisha bërë një video se si ti përkthejmë videot ndërmjet kompjuterit, kësaj herë bëjmë se si ti kthejmë ndërmjet telefonit, si ti përkthejmë videot në gjuhën tonë shqipe. Fatkeqësisht nuk mund t'i përkthejmë direkt nga aplikacioni YouTube-s, por duhet të shkarkojmë një shfletues që është Firefox Mozilla. Unë ju këshilloj të shkarkoni, sepse edhe në video tjera, si që kam thënë, mund të shëndërojmë telefonin si kur një shfletues kompjuterit. Pra, në këtë rast, ne duhet të shëndërojmë shfletuesin ton si kur në kompjuter. Shkojmë të settings, impostacioni. Në qofë se nuk ju dele për të shkëthyrë faqen si në kompjuter, atëherë hymë të kënjë faqe, dhe tani klikojmë të këtri pikat dhe klikojmë si të desktop ose desktop mode. Si të desktop, aktivizojmë dhe si që shifni tani telefoni është shëndëruar si në kompjuter pra. Tani shkojmë të YouTube e hapim pra ndërmjet të shfletuesit, kujdes disa herë aktivizon aplikacionin, duke ju quar direkt të kë aplikacionin, nuk duhet të shkojmë të kë aplikacionin, por hapim videot këtu të këshfletuesi në mënyrë si në kompjuter, si që shifni, ne mund të aktivizojmë dhe në mënyrë të gjërë pra, dhe tani gjejmë një video, shkojmë të kanalim që kam në italisht, për arsye copyright, atëherë gjem një video, marim si shembull këtë video, e nalim në pause, dhe tani këtu shofim se kemi disa opcione, pra, është e njëjta gjë si në kompjuter. Kjo video përkthehet, jo të gjitha videot përkthehen, në qoftë se personi ka folur mirë në atë gjuhë, pra, jo të gjitha gjuhët përkthehen, fatkeqësisht nga Shqipja, me sa di unë nuk përkthehen për shembull në italisht. Në këtë gjuhë, pra nga italishtja dhe nga anglishtja në gjuhet më kryesore të botës, përkthehen, por edhe aty në qoftë se ka folur mirë pra ai që ka bërë videon. Për ta kuptuar se përkthehen, na del kjo opcion këtu. E klikojmë dhe tani në këtë mënyrë kemi aktivizuar titujt pra. Tani nuk e zvoglon, arritëm të zvoglojmë, dhe në këtë mënyrë kemi aktivizuar titujt, si që thash, e mbyllim publicitetin, dhe tani për të përkthyer videon, klikojmë të këtë rrodhë, pra të settingsat, dhe klikojmë të gjuha, traduzione automatika, dhe zgjedhim gjuhen shqiptare, albanese, dhe italishtja. Pra si që shofim tani videoja. Po përkthehet. Mund të hapim të gjërë në njërë të plot. Me sa shofun përkthimi. Përkëthimi është mjafti mirë, nuk është 100%, në asë një video nuk del 100% përkëthimi plot, sepse gjithë do gjuhë në roboti YouTube-ës nuk është atë i përkërur për të përkëthyre, por 90% e përkëthen mirë dhe kuptohet ajo që farë thuhet në video. Mendoj se video e ishte, pra procedura ishte jo e vështirë, unë një ju kërkoj edhe njëherë të në ndishtë në kanalin Vision Ship, mirë dhe gjofshim nga Eduard Simoni.